Një akt i rëndë është shënuar të dilën në afërsi të kufirit me Shqipërinë në aksin Tuz Bozhaj. Një grup qytetarësh kanë organizuar një bllokadë të pikës kufitare Bozhaj nëpërmjet malit të zi dhe Shqipërisë me qëllim të mbështetjes për serbët në Kosovë. Sipas mediave maleze, përfaqësues të veteranëve ushtarak nga luftrat e viteve 91-2001, antar të batalionit të 7 të policisë ushtarake të ushtrisë jugoslave dhe antar të vllazërisë ortodokse, ishte në mesin e të mbledhurve që mbanin pankartën kur ushtria kthehet në Kosovë. Ish brigada u shërbej autoriteteve të atëshme në Beograd pra regjimit të Miloševićit për aktivitete hibride në territorin e Malit të Zi dhe shkaktimin e incidenteve, provokimeve dhe konflikteve. Për aktin e rënd kanë reaguar politikanë shqiptar në Malit të Zi, kryetari i komunës së Tuzit, si dhe nën kryetari i kuvendit Nikol Camej. Camej tha në fjalim se ky demonstrim, qoftë spontan, qoftë i planifikuar nga qarqet apo individ serb, është i papranueshëm dhe një gjë të tillë ka cilësuar provokim. Emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak do të mbërrisë sot në Beograd, ku do të takojë presidentin serb Aleksandar Vučić në funksion të vazhdimit të diskutimeve rreth hapave të ardhshëm.